gjyra kryesore në grup, pasi nëse ne japim informacione për diçka të caktuar, atëherë duhet që jo vetëm ta ndihmojmë tjetrin, por për sa i përket nesh, që kemi thënë që janë në transhishme, kemi thënë që është një dëgjuesi mirë, kjo është tipin e komunikimit, gjuhën e trupit, rishmëri logjike dhe atë të folur, bashkëpunimi gjithashtu dhe respektimin e vozës edhe të kushtit. Existencialisti është humanizëm, pra, e drejta për të jetuar diçka humane. Dhe më nuk mund t'i përbuzim këta pjesa e shoqërisë. Dhe çmimi social është ajo që na çon në drejt suportit të këtyre njerëzve në aftësi. Patjetër, ai bëhet pengesë për zhvillim, për progres, për rritje, jo vetëm të klasës, por edhe të shkollës. Gjithashtu do doja të theksoja që asnjëherë një shtet nuk është i rritur në bazë personave me aftësi kufizuar. Asnjëri nuk mundet që të zhvillojë një shoqëri ku në të ka persona me aftësi kufizuar.